Zona e thethit vion që tjetë e blokuar prej dy javësh nga dëbora, ndërsa autoritetet dhe i tani nuk ka ndërhyrë për të hapur rrugën. Trajshësia dëborës ka rritur dhej në 50 cm. Si pas banorve, atje situata është e vështirë dhe kalimi i mjetëve mund të bëdë me shumë vështirësi vetëm me zingjirë. Blokimi rrugës nga dëbora kalon papune dhe rreth 300 bujtina turistike në theth. O shë e sëqaron se zona e thethit nuk ka një defekta po probleme energjinë Fakti ë kombina të reja. Në këto kushte u është bërthirje banorve që të vinë të aplikojnë, për të lidhur me rjetin e ri pasi ata nuk kanë kontrat me oshen, dheri më dje kanë vepruar privatisht, por so që të lidhen me rjetin e ri duhet të hapësh kontrat më oshen dhe më te vendoset matësi. Kjo gjo është bërë editur banorve të zonës të cilët u janë përgjigjur detyrimit, mund të kenë betur ende subjekte që nuk por reagojnë dhe përpasojnë nuk kanë energji, thot oshe. Ndërko që akset e tjera në bog dhe razëm janë të kalueshme pa probleme, por këshilon drejtusit e mjetëve që të kenë zingjirë, ndërko që disa fshatra në shalë kanë pasur probleme me funizimin me energji elektrike, por tani është rikthyer, dëbor në ditët e fundit radhe në disa zonat të tira të vëndit, por nuk raportohet për problema.